Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë live me Pagjurmë këtu në Report TV ku sot do sillim historinë e një 32 vjeçare nga Shkodra dashur miq, e cila do të jetë në pas pak me mua në studio së bashku me juristen Exhi Beqiri. Kjo 32 vjeçare ka trokitur në dyert e emisionit Pagjurmë pasi ka shumë vite, shumë kohë që nuk mundet dot të takoj dy fëmijët e saj, të cilët jetojnë me babain e tyre në shtetin italian. Por në shumë detaje, në ndjekmi material, një kronik që kemi përgatitur për historinë e 32 vjeçares, deri kthehemi në studio. Kjo është historia e 32 vjeçares nga Shkodra, ku sot ne do mundohemi të paktën me këtë mask të ruajmë imazhin tuaj pasi e keni të vështirë të rrëfeni në një studio televizive, por duke trokitur në çdo institucion nuk e mundur dot të takosh fëmijët. Unë të them mirë se erdhe në studion e emisionit Pagjurmë me shpresën që të marrësh një zgjidhje. Faleminderit, inshallah. Përshëndetje dhe juristen Exhi Beqiri, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Komplimente nga gjitha audienca e Report TV dhe emisionit Pagjurmë, të cilët shkruajnë pafund në rrjetet sociale dhe në kanalin tonë në YouTube. Faleminderit shumë. Vazhdimisht më kërkojnë dhe më telefonojnë që të dua në studion e emisionit Pagjurmë. Shumë faleminderit. Dhe këtë ta them, shpresoj ta justifikoj besimin që më japin dhe vlerësimin që më japin. Të falenderoj. Falenderoj që të kemi në studio zonja Exhi, do flasim sot për historinë e 32 vjeçares, e cila po dridhet e gjitha. Përpara se të bëshim gati të hynim në transmetim, ajo kishte shumë emocione. E kuptoj, e ke të vështirë. Por ke një arsye shumë të fortë për ta bërë mediatike se të mungojnë dy fëmijët. Dhe ne sot do të vendosim një emër të rrem për të thërritur në program,
do të ruash identitetin dhe është më së normali dhe respektojmë rregullat tuaja, do të vendosim një emër për të vazhduar bisedën, për ta patur edhe ne më të lehtë komunikimin me ju. Era, çfarë ka ndodhur me jetën tuaj? Unë jam martu shumë ere. Jam martu që 18 vjeqë, 16 jam feju. Në moshën 16 vjeqare, jam feju. Je fejuar, po? Me pëlqimin normal të familjeve. Unë nuk arse një fshatë përsan. Pas të familja ishin dakord, kam najtë po thuj se 3 muaj ke familja e ish-burrit. Pas të kam shku në Itali. Aty fali zoti dy djem. Deri si linda djalin e dytë. Ish partneri juaj ishte po nga zona juaj nga Shkodra? Aty afër, një fshat Shkodrës. Po? Gjithka ishte pëlqimi mes dy të rinjve, apo jo, me sëri? Jo, familjes, me shkuseri. Ishte familja jo që të martoj. Ndërkohë ke qënë shumë e vogël. Po. Pesh kisha trupin, ale, më kupton? Dukësha si kur u bana mu martu. I qenë një moshë, normalisht trupi kështë marrë zhvillim dhe familia nëna babaj vendosi të martonte. 16 vjeç, shkove për të parë nuse në familjen e ish-burrit. Ju ishi dakord për këtë martes? Po, unë kur i pasha prindin që ishin dakord, aden, unë së mësha me, unë thonë jo, aden. Se mentalitetin Shkodër, adin, pa metin shpi, apo, më kupto, dësha që, si thënë, ti përshtatë me familje, dhe nëse ata ishin dakord, më kupto. Pra ti nuk ishe fuqin për të folur, për para prindve, për të dhënë mendimin tënd, ishin ata që vendosën për fatin tuaj. Nuk është se një fshadin, ose kisha pas një bisej, do diqka me atë përsan. Zënja Negji, zdo ditë më shumë, dëgjojmë vajzat e reja, është vetëm 32 vjeç era, dhe fëmijët i ka të rritur tashmë, sepse kuptohet, është martuar 16 vjeç, e ndë dëgjojmë histori që janë prindërit, ata që vendosin për martesën e fëmijëve në një moshë kaq të vogël, me pretendimin se do t'ju mbetet vajza në shtëpi. Sa herë themi në studio? Ja këtë doja të thoja. Dhe duhet ta ripërsërisim shumë herë. Në qoftë se këto vajza do t'ishin në një vend tjetër, që kishe mundësira për të shkolluar deri në të gjitha shkallët e shkollimit, që fse do të amendonin që do të ishin shumë mirë edhe pasi të mbaronin shkollimin për të punuar, për të krijuar familjen, e tjerë nuk do pranonin që t'ikin jashtë. Se mund të themi që jemi në vitin, do më thënë, 2000, tani jemi 2021-in, më thënë duke e krasuar me moshën kër është lidhur era, në kuptimin që ju se s'kan djeni këto vajzës se cilja është e mira e tyre, sepse ndjekin informacionet të ndryshim, ndjekin në media. Por në them që ato ndo njëre mendojnë se janë si pash pres, dhe pajtohen me mendimin e prinderve të tyre duke menduar që një lidhje martesore dhe mundësisht një ike në një shtet tjetër përëndimor, do t'i kryoj mundësi të reja, do t'i kryoj mundësira ekonomike, këtë një familje me kushe më të mira, fëmijë të rritën në kushe më të mira tjerë. Pra ndaj nuk është thjesht që vendosin fëmijët, prindrit më falë. Pra është momenti që prindrit duan të mirën e fëmijëve dhe fëmijët, vajzat sidomos, e mendojnë që është një mundësi për progresin e tyre, për zhvillimin e tyre intelektual, kulturor, për qytetrimin e tyre, për kushtet ekonomike e tjerë. Pra ndaj dhe pranojnë, pra është një mbarveshje si tu është e heshtur. Mirë po, çfarë ndodh pasaj me rritjen me mosh, me vite, me përvoj dhe me bashkjetes, vajzat, gratë, shohin që dalin shumë problemet, të cilin t'i kërkon bashkjetesa, t'i kërkon rritja, edukimi fëmijëve, si thua gjendën pak të papërgatitur për këtë model jete që ofrojnë shtetet e perëndimit, kështu që ka nga ato femra të cilat i rezistojnë, përpiqen me vullnet, këmbullin, marrin një profesion, ndjekin një shkollë e tjerë, po ka dhe të tjera që ndjekin një rrugë tjetër, duke menduar se për shembull kjo është me përshtatshme për mua dhe shumë mirë e bëjnë dhe ato, sepse... E qartë, e kuptoj. Kështu që këto janë probleme që kanë të bëjnë pikërisht me kushtet ekonomike të Shqipërisë, me këtë tranzicion i cili ka sjell
emigrime pa fund dhe mundësira lidhje, ndoshta dhe për mirë, ndonjëherë dhe për keq, se krahas lidhjeve ka dhe divorce. Kjo është e lidhur natyrisht edhe me një koncept të prindërve të shqiptar, të cilët mendojnë që duke ikur vajza nga shtëpia, si thua, hoqën një bela, siguruan vajzën, sikur e hoqën një detyrim. Dhe realisht kështu ndodh në disa zona të Shqipërisë, por do të dëgjojmë historinë e erës. 16 vjeç u largove në këtë mënyrë nga shtëpia, aty ku lindje dhe u rritje dhe shkove te shtëpia e bashkëshortit. Pastaj najta kur u martova najta pak kohë ke familja e burrit, sa rregullova letrat se skalosha dot, sepse jetonte në Itali. Po, ai jetonte në Itali, po, në Torino. Kishe diferencë me moshën me njëri tjetëri? 10 vjet. 10 vjet, ishte po. Diferenca, po? Pastaj i bani letrat krejt edhe i ka për Itali. U martova me darsa me gjona, shkova në Itali, atë jem fali zoti dy djem. Pra, ti ke qëndruar shumë pak kohë me ish-bashkëshorti në momentin që i e fejuar. A i ka e qenë emigrant në Itali, po. Besoj që kanë qenë dy familjet ato të cilat ju kanë bashkuar dhe kanë dëshiruar këtë lloj martese, ju jeni martuar, ai shkoi në Itali direkt, i ke qëndruar me vjerin dhe vjerën. E vetme në një farë mënyrë, bashkëshorti nuk e kishen atkohë. Jo. Derisa ai arriti të bënte ato bashkimi familjar dhe dokumentat. Dhe kështu që emigrove dhe ti drejt Italisë. Si ishin marrëdhëniet? Sepse besoj në Itali kur ishe vetëm me bashkëshortin në shtëpi, aty kuptove të mësoje më shumë për atë. Do mësi ishin marrëdhëniet e tua era me babain e fëmijëve. Ishin edhe keq, adin, po për gjithë shka që unë kërkoja në i gjo, me dollo, di shka, adin, më thote, u, moti kam kalu në këtë gjona, adin, po du më ne me pushu, unë nëse me sa kisha hapë sytë atëherë, adin, edhe kisha nevoj, adin, me po alon, me kuptan që shka jetë atje, edhe, jo ditën rrisha vesh në shtëpi, edhe bukën sot e hajtë se unë e blej e bitë shtëpi janë darkë. Në të rrije gjithë ditën në shtëpi, ai punonte dhe kur vinte nga puna që ti kërkoje të dilje, të argëtoheshësh, mos e normale, a ishte i lodhur normalisht dhe thoshte që... Po, edhe pastaj këshu, linën fëmija, rrisha gjithë ditë në shtëpi, a i kishte për krajë, se kishte gjithë familjen atje, unë s'kisha s'kanë, kuptonë vishin kunotat, adim takoshin... Pra, kishte dhe vlezrit, e martuar që jetonë në shtetin italian, e qartë, po? Pastaj, ku linda djalin e dytë, fillu në ngrindje, për gjithë shka më fedonë... Sa vjetë shke qënë kërsodhe një jetë djalin e parë? Djalin e parë jam ka 20 vjeqë. 20 vjeqë. Po. 20 vjeqë. Sa vite e martes keni qënë bashkë? Sa i qëndruat bashkë? Po thuj se 8 vjeqë, diqka shumë. 8 vite, keni qëndruar bashkë. Po, pas ta i fidon grindje gjanët, herë bashkove, herë ndalë. Kur erdi një djali i dytë, atër e filluan grindjet, më the? Po, kur lindi i Gjan Luka, aty fidon në grindjet, jo ti zdi me bama hangër, jo ti mbyllë gojen, jo ti mos falë, për dhe shka, adin, unë s'kisha si drejt, as me folë, as kur gjo, adin, vesh u dhe të me një gjuat, edhe, unë gjesh, adin, pak shu se thosha, pse, adin, se allo unë kam drejtat e mi, adin, pse unë e gjithë po flasë gabim, edhe, pasaj fillunën, edhe dhuna, gjona, mrapa. A ushtruar dhunë da jush? Po. Po. A kërko vendim të familjarët në Shqipëri, momenti që e kuptove që situata nuk ishte fort e mirë në familje që ti kishe krijuar? Njëherë kam pasarë në Shqipëri të baba me najtë, bashkë në armatë, a im sa shkorin të print tu pak ditë. Po? Edhe më pashin të mërzitën e patë pëtë babi, që ke, adin, së po shëfë shumë të lungë të ke, diqka, se më patë rasit të fikt, adin, se ishte të shpia, ju në përcola dhe i të portë, a ka lovë dikush aty, e lunë, patë kesh në shta, a im përshnejt, e lë kypë, se po të përshnejt, a i përsan, haj se të kalzojnë kur të vesh të shpia atje. Pra ishte edhe gjeloz në jush? Po, edhe unë bana shumë keshë më rasit të fikt, adin. Edhe babi, mami, qka kje kje shumë mirë vajza, qa u bakë, në andej. Kupton e baba e kuptov diqka, adin. Edhe më tha, qa kja ka diqka me stejt e gjoni që nuk shkon. Edhe, tash jo, jo, gjithë shka mirë. Jo, nëse ka diqka, ka lëzom, adin. Edhe, marron këtu gjithë shka e bëllë më staninë, se në keni në kërë. Po, ajtë të shatë... Por dirësa, ajtë kishë ushtruar dhe dhunë da jush në Itali. Pse nuk fole hapur që në atë ko me nënën, babaj, ndoshta me babaj mund të kesh pasur të vështirë, por me nënën? Po, nënë adin, për mos më arritë këtu ku jam sëtë, pëte, do ra, hajtë se krejt burat kësho janë, në kuptonë mundat e me mlanë pak forës, krejt në kanë ra,
krejt më kupton, mund të me kanë pak më këshu. Me ndo për fëmijët, je martuar re, ka dal, kombinoni. Pra, vazhdo në ende, që nëna t'japin këshilla vajzë, duro dhunën, kështu janë burrat, ushtrojnë dhunë, edhe mua, babai, më ka ushtruar dhunë, i ka thënë nëna, duro, bëu efort, kështu realisht ndodhë në vëndin tonë. Po se kur ndava, unë pasaj krejt, si thojnë, gjykoshenat, i thoshen që e shef, që shënda vajza jote, më kupton? Mentaliteti. Po da, kush e diti se kem su mirë, se aden ja leshin krejt drejtat ati, aden kja dasht me dëru me ullë krytin. Ja, po kjo është e rëndë. Të paragjykohet femra në zonën ku ajo jeton, që pse është divorcuar nga burri dhe gjithnjë gabimin e ka pasur për her femra, që ai e ka lënë. E para njerë që, për ta kuptuar dhe të tjerë, që një diferencë moshe 10 vjetë dhe ndërkohë që era nuk ish kaluar adoleshencën e vetë, nuk ish kaluar atë moshën me... Nuk ish të rritur. Me komunikim, me argëtim, me vajtin kinema, teatr, dikun plajsh me shoqin. Nuk i ka kaluar ato, se ka qenë një fshat e qartë. Shkodrës. Dhe naturisht, kur një vajzë e tillë shkon nga malësia, nga një fshat, dhe shkojnë një Itali, e andëron që po shikon botë me sy, që ka dëshirë të vizitoj vëndet të ndryshme, ka dëshirë që ndoshta të blej një fustan të bukur, ka dëshirë që si thuash të flasi me njerëz, të mësoj dhe italishtën më shpejt, të ketë komunikim, dhe është shumë e vështirë që ti ta marrësh nga një vend tjetër dhe ta çosh direkt dhe të thuash jo, ti do rish në shtëpi. Fjala që ka thënë ish-bashkëshorti që i kam kaluar unë këto, do më thënë ai për vetën e vetë ka bërë jetën e ti. Dhe nuk e pranonte dot tani që vajza që kish marrë, ndoshta ka pat me rak sepse edhe era dhe bukur e gjatë me 7 bukur e tjerë, dhe ka menduar që ndale se mos ma marrin, ndale se mos kjo shikon dikë tjetër e tjerë. Ka qenë gjelos ndaj partneres. Por nuk është kjo zgjidhja, zgjidhja me mirë është që të vendosësh një lloj mirë kuptimi, dhe është gjëja më elementare kur bëhet një çift që du të respektosh edhe mendimet e bashkëshortes, edhe ndjenjat, po dhe një marrëdhënie e sinqertë për çfarë ke nevojë, pse mërzitesh, si mund të ndryshoj gjendja jote kur e shikojnë që gruaja nuk është mirë. Më thënë, nuk ka nevojë që mbyllë gojen, hesh, duhet, mos fol. Ha, ç'a bëre? E bëre pazarin, ose gatove. Etj. Nuk është kjo gjuhë e komunikimit. Sikur dhe gjithçka të jetën e Terezi, një grua fillon edhe pastaj zvenitet. Më thënë, në marrëdhënien që ka me bashkëshortin. Kështu që më vjen shumë keq sepse, domethënë, një vajzë kur ka shansin të shkojnë përëndim, mendon se i kapi të gjitha. Ma më bën habi zonja Negji, sepse të dy vinë nga një zonë, pra nga një ti mentalitet, djali në fjalë ish partner, ish bashkëshor të erës, kishte emigruar më herët në Itali. E po, a i din të gjitha, në kuptimin që një vajzë që shkojnë Itali, a i atë merak, sepse me sa kuptova dhe nga era, a i gjithë merakun ka patë që erat mos kishe komunikime njërës. Në bandë në shpi të mbyllur. Bandë në shpi, në kuptimi po vetëm që punon, ka që një gjelozi që shumë herë pasaj, kur e shikon që e egzageron, kalon pasaj në fyërje, kalon pasaj në kërkes logarie, pse zgatove, se është bërë gjela mirë. Pra, aty fshjet ajo gjelozia dhe si thuash inati që dhe më thënë, ti tani i bov, se e di unë se si duhet mardhonja. Në më thënë që a i vendosë për gjithë shka. Tha një episod, era, dhe mua më duke fakt shokuese, era vjen nga Italia pas disa vitesh, tek obori shtëpis kalon fshini, e përshëndet, dhe a i gjelozohet. Do të regulloj unë, thotë qëfar do të... Shiko, se i fole. Kjo është shumë e përhapur. Sëse, kjo ndodhë për ditë në realitetin shqiptar, për ishë vërtetës, edhe këtu në krye qytet, po të histori kam të gjuar. Po dhe në krye qytet, jo në fshat. Dhe më thënë, burri mund të flasi me këdo, mund të busqeshi këdo, mund të shikoj këdo, një rreth miqësor, a shullu në tavolin dhe me gruan e vetë dhe shikon dikë tjetër. Dhe më thënë, dhe ti nuk e të drejti thuash, sepse në kuptimi që quhet si normale. Kurse në qovë se femra e ti, gruaja e ti, më stem femra, gruaja e ti, apo dhe e fejuar e ti, dhe me thëmë, ndoshta dhe rastësisht shikon dikë tjetër, ose dhe në qovë se përshëndetë, se kishte bashkë fshatar, kishte rritur në atë fshat. Dhe me thëmë, që e si kur u bë hataja, dhe se sa tipike shkjo, se sa legitimitet ka, dhe me thëmë, a i burë, duke që i thotë, ta shikosh shtistë kur takohemi. Në kuptimin që e ka patë drejtën, si thua që edhe ta dhunoj, sepse kjo
për shëndetin dhe kërkive. Këto nuk janë betëm fshatet e Shkodrës, të janë gati në gjithë Shqipërinë, janë dhe në mes të krye qytetit, sepse kjo ka të bëjë me qytetrimin e njerëzve, me respektin e të drejtës, të lirisë, edhe të gruas, ashtu si dhe gruaja, duhet i respektojë të drejtat. Por, ta mendosh nga këto gjeste, lindin konfliktet, prodhojnë konfliktet dhe shkojnë në divorcë. Sepse kështu ka nisur konflikte tek era. Ja, ta i thoj era se si... Atëherë çfarë ndodhi pas atij episodi ku ti ishe kthyer në Shqipëri dhe ishe vendosur te prindrit? Pra, ishe bashkëshorti te latë prindrit. Ti nuk mund të do të flisje me prindit, jo, të tregoje të vërtetën, me nënën ke folur shumë pak dhe ajtë këshilloj që të mos ndaheshe. Shumë pak se ishte me tension, baba me zemër, adino, nuk doja më i mërzitë, për shumë ka dhe me ka... Po. Pas taj vesh unë vajze vetme, motor s'kisha me ka me full. A, jeni vajze vetme? Po, po? Edhe s'kisha e ka fësa shajta, më kupton, kalojnë. Ma ne u këthyja më të rrjetë qetë, kur në pas që më ratëfikë, që a ki, a denë më thuba budallë, se ne kisha të bërë që fyre, diqka të qesh. Së u friksove? Po, a denë, thashtu zotë, të në mendoja tani... Ishë qefi në shpi, normal do friksoheshe, sepse a ju shtronë të dhunda jush. Po, shesh, kushe diqka do më bajnë, kur qka ja tjele, bo. Pastaj jo deta mbletë gjithë mrapa, nuk më jep të kurajë. Kur ishin për shembull familja e tij në tavolinë, ndoshta fosha diçka për të mbyllur, se ti sa flet lënam, më kupton? Edhe kisha për kraje, vite nga puna. Nuk të respekton. Jo, ulte direkt, u shtritëm, thotë jam loll, as një përçafim, as më kupton, nuk isha bash vetë, më sha mamin telefon. Vesh që asha, adin, thotë, a je mirë, po, e thosha, vesh jam mërzit, thotë, ndjesha vetëm, adin, Mund të trajtohet femra në këtë lloj forme, sikur është shërbëtore në atë shtëpi? Apo që vetëm duhet të lash dhe të gatuash dhe nuk ke të drejtë në ato tavolina, drekat që organizohen, mos fol se ti s'di të flasësh. Ky është kulmi, besoj, mes të ndodhi diçka mes një çiftit kështu. Është më tepër që kanë qenë të rinj. Të rinj. Të porsa martuar. Edhe nëse në, në kuptimin që akoma ishit e mjalti, le ta themi, le ta themi të mjalti. I ka qenë koha si për ta shijuar ose për situash për të kunaqur me njëri tjetrin. Por unë gjithnjë them që dhe ajo diferenca e moshës ndonjëherë kanë ndikuar. Ndoshta nuk mund të hedhim hipotezën. Unë gjithë thasha, ty të kam burr, bab, vlla, gjithçka, a den se ai po mriste. Edhe a den unë mundosha mu mbështet ai, po di shumë i ftoft. Nuk e ndjej dashurinë. Jo, nuk ka se. Nuk duron dashurinë, nuk dieshe. Po, i thosha më don, a din se kisha dhat frikën mandej, a din do shosha thosha ndoshta s'm don ky mua, a din nga që më shtyn gjith. Thotë po po e mbaj për mrenda. Më kupton? Thosha po shprehni herë, shprehni herë. Shumë bukur. Ndodh kjo, ndodh kjo tek burrat shqiptar. Është sa bukur që e ka thënë që domethënë më duaj. Domethënë ka që ka si thua shkurfim më të sinqertë. Më thëmë kjo një vajzë re, 18-20 vjeqe, martohet me një që është 10 vjetë me... Që ka nevoj për dashuri, është mësë normale. Ka nevoj dhe thotë më do, më duaj. Më thëmë shërëfimi me i sinqertë. Edhe ndërko, do më thëmë, se dre ti që të duga, po e kam për brënda. Tipike shqiptare kjo, shumë herë dhe në debate, edhe në festa, në gëzime e tërë, kur diskutohen të tila, gjithë janë ato femrat që thonë që Më po të shpreh dashurinë, do të thonë pse? Pse i insistojnë femrat këtë? Sepse ndryshe nga burrat, femra është një qenie tjetër. Gruaja ka shumë herë më shumë nevojë për komplimenta, për fjalë të ëmbla, për përkëdhelje, për vëmendje, për t'i dhënë besim që shiko, do t'i bëjmë gjëra bashkë. Mos të merak, ti ndoshta se di gjuhën e huaj, po do ta mësosh. Ja ndoshta krijojmë një mundësi që ta bësh edhe një kurs. Po ti dhan siguri. Ndoshta dhe po të bash kështu. A dini hapur me mua ishte shumë i mbyllur. Po prandaj them, do të them për mëna, më kupton. Ju e dashuroni në atë kohë. Nga një herë më thoshte, un kam dy djem dhe një gocë. Se kur shkosh me baspezë, e trajtonte si gocë. Kur shkosh me baspezë me blema hanger, a din me djalin e madh, thoshim, Mateo don çokoladë, sepse mu hashin në lëmu. Anë të të o zotë, më thotë të kam dy djeme një gotë. Ka qenë e vogël, u martua e vogël, a një familje ka rritur dhe ka shpërur edhe vetë të era, zoja në që kam dy djemë dhe një vajzë. Ndo shta faktori, ka qenë mosha, besoj, që lindën konfliktet, nuk janë përshtatur, era ka qenë shumë e vogël, Do shta 10 vjetë nuk është në një diferencë shumë e madhe. Jo, sësha jo, sësha është ndosha mentaliteti. Mentaliteti në të cilin a i. Që gruaj që kishte vendosur të merë të a i, kura ishte rrët 30-ave kjo 20, do t'ishte gruaj që do t'ishte për ato, për shpinë, për fëmijët. Kaq.
E vërtet. Jo grua për vete, edhe për jetën e vet, po grua që do të ishte për atë, për shtëpinë dhe për fëmijët që ata do lindin. Ky është koncept krejt tjetër nga një lidhje, nga një koncept tjetër që gruan e shef si një partnere, si të barabartë. Që kërkon në situash që të dy bashkë të ndërtojnë jetën. Që të dy bashkë dhe se cili me situash personalitetin e vetë, me kontributin e vetë, në familje, me jetën e vetë, se do ketë një punë, një profesion, të dy tja dalin në lidhjen e tyre, po njëkohësisht dhe në rritjen dhe edukimin e fëmijëve. Pra janë dy koncepte krejt të ndryshme, që se grua në merë thjesht, që ajo të realizoj atë që ndëron çdo burr që të ketë një familje, është tjetër gjë nga jo, që burri merë një grua që e do, dhe bashkë me të grua, ata do ndërtojnë një jetën të dy bashkë. E qartë. Se cilin në rolin e vetë në familje. Era, më tërguat që konfliktet e para nisë në familje me ste dhe ish-bashkëshortit, kur erdhin jetë djali i dytë. Po. A din shka, kur bona djalin e dytë, bashkë ma shprejni dashni, se kur i bona djalin e dytë, sa, a din që vërtet jam dje lumëtor, ka ardhëm ka pusin bol, që s'ka nëllë në herë, më tha bravo, më bane bob dy djemsh. A din, vësh aty e di që vërtet më ka Një djerë e lumëtër? Po, jam djerë e lumëtër. Pas sa vitesh, martesë erdi djali dytë? Bje 2 vjetë diferencë ka me Mateon. 5 viteve, i bje prapërsisht. Dhe në pas 5 viteve martesë, ti ndjeve për herë të parë atë dashurin që ai e shprehu. Po, se laj e pava, di që është ishte i lumëtër, që ishte i lumëtër, për sytë ti i lumëtërin. Po, ale di që... Ajo penaria një shqiptari që fëmijët i do djemë, i lumëtur që i kështë bërë babajnë e dy djeve, po? Pastaj, linda djalin e dytë, i herën fillim, gjithë ka shka jo kej, ma ne i fillim në konflikte prapë, jo t'i zdinë me bo me hongër, jo, dhe se zume për men kanë, jo për shamu, modrat e mja dinë ma mirë me bo me hongër, jo kur nata ime për grune e vlajt vetë, jo t'i zdinë të gatuash, adin, ku dion u e gërsu, diçka, në kuptan, nuk, ku dion, Kisha frikë kura i vinte në shpi, adin, se thosha, o zotë, s'ka me i përqy ushqimi, s'ka me... Më kupton? Ku dion, ndryshu krejtë si njari. Edhe... Pase nuk shkon të do të ma kur gja. Shkove, ardhën, Shqipëri se martova vlajnë, kisha... Kam një vlatë vete, ardhën dorësën vlajtë me fëmitëmi. Edhe... Vesh ka marrë babin telefon, edhe ka thonë, adin, duhet vinë Shqipëri se kam një mua bet ashu ashu. Edhe... Bol, ka thënë që unë me gru nuk shkaj ma. Unë duhe lakto, babi, pse që ka ndolli. Pra, ishte aji që ju soli dhe ju la tek prindrit dhe i tha babaj që kështë marrë fund gjithë shka do ndahesh. Me ju e kishte komunikuar për para se të vinit në Shqipëri? Jo, kërgja. Për post konflikteve, pra, kishte diskutuar që martesa ju a i po merë të fund dhe ndoshta aji apo ju, qërë si ka kushtë ishte i pari që drejtoj është gjukatës? Ju nuk dinit asgjë kur erdhi në Shqipëri, u surprizuat kur ai tha babait që është e rëndë kjo gjë. Thjesht ka ardhur më ka thirrë mua në dark, më ka thënë atë vjen diçka për fëmit. I thash jo, pse çka ka ndodhur? Se ashtu e kam një punë marrë në Shqipëri. Edhe mëngjes ka ardhur i ka trokitë nder me kushërin e tij dhe me vllain e tij. Edhe boi ka thënë babi që thirri kushërit ka dush, a din që on do e la. Vajzën të uaj. Se nuk shkën makë, në janë dhejmë, kupton? Ashtu kishin edhe konflikte, gjana. Së fa ndodhi më pas? Më pas... I rëpëve një shpjegim, apo... Më bledhen krejt fisit, kësho, thane, okej, dhe me da vajzën tonë, okej, ne majmë se e kena tonë, fa jashtë joni që ta kena dhe nga shtre, po, fëmija, adin, mentaliteti, Fëmija janë tu të rraca jote, vajza jonë s'kar me fëmi më rapa, adin di shka kësho. E la i ka marrë fëmi, i ka thënë alë që temë që po t'i la dokumentat e Italis, shkyja e mos t'im vinë në Itali më rapa kjo. Ka marrë fëmi të le ka i, mi kanë hekë fëmi të prej doret me zërë, dhe fëmija sa ishën zhru prej gjumit, edhe ka i kënë nesër prej Itali. Masë një javë e kësho, Ka thirë në telefon, ka thënë që djali ma dhe është i smurë. Dhe shumë një herë i ka pasnullë Mateos që unë dzite.
unë zitë shkumonte, në kupto. Dhe më tha, i ka ndollë prepa jo gjo, është i smurë në spita. Sa si është të regove që i nana ti, jade, po ripa marak, kash. Unë pas taj lujta, u mërzita shumë, i luta familjes, që mi jep një letrat italis, mos më shkyni, bajdi qka që këtë takoj fëmit, kam djallin e smurë. Edhe, pas taj ishte një kisha të afer, shkova u paracita të mërgesha të prifti, thasha aman ma jep një përkrahje, me nej shumë legve, se si kesha bashkë familjen, mirë me mundësit. Ka një mua ta kisha, edhe kam ikë një tali. Pra, momenti i ndarjes ka qënë i rëndë realisht për erën. Brutal. Prindrit i kanë thënë që ne vajzën ta kemi sjellë pa fëmi, dhe fëmijët janë të tut, ne do mbajmë vajzën dhe i kanë dërzuar fëmijët. Ndërkohë e pa fuqishme, pa ekonomi, s'ka mundur dot. E tërgoj dhe momentin, episodin, që fëmijët qanë momenti sa ishin zhuar nga gjumi, kur u larguan, djali kuptohet, ka pësuar një tronditje, sa ka mbritur në Itali, ka vajtur në spital, sa i ka qenë i rritur djali. Besoj që a i ka kuptuar situatën. Po, Mateo do t'jen kanë 4-5 vjetë. A rritur të kuptoj që diçka nuk përshkonde mes nënës dhe babajt. Ka dy probleme, Odete. Po, po, zëjan e që. Dhe më thënë kjo është edhe për ta kuptu dhe më mirë. E para, nuk më duket shumë logjike që ta kemi sill vajzën pa fëmijë edhe do më thonë ti meri fëmijë. Ato gjithës ishin fëmijë tua. Do më thonë, nuk ishte kjo zgjidhja. Ato më të hoshin po, qetësoni, këthe uni në bëndin ku jetoni, po. Gjithë shka të bëhet me gjyq, dhe janë organet gjyqësore, që vendosin. Është gjukata që do vendosi, që ku do rinit juve, ku do rinit fëmijët, me këdo rinin, bëhet një akt ekspertimi, shikojnë kushet ekonomike, arsyet pse, më thonë, janë darë në kuptimin që çfarë si është personaliteti të dyve e tjerë, dhe në këtë rast, prindi këshillon që ktheuni, zgjidhni gjërat si pas ligjit, si pas rregullit, se jeni në një shtet perëndimor, jeni në Itali, dhe pasaj, si të jetë, si të vendosë gjyqi, edhe ne do të bëjmë aq sa të mundim. Kjo është një ranë, dhe s'kam pse prindit, do më thonë, të ecin me iden e 70 vjetëve për para, që unë vajzën e nëzora vajzë të mamë, edhe skepset masilësh me dy fëmi. Këto mua bete janë bërë për para 50 vjetësh, po nuk bënë 2020-ën, 2021-ën e tjera, po në kure kam bërë zidin e martesës. Problemi tjetër, në qofë se bashkëshorti i merë fëmijët në mënurë të dhunshme, pa qënë ju dakord, gjëja me parë që bënë një nënë, shko në rajonin e policisë më të afërt, urdhëro dokumentin, kartën e identitetit, urdhëro certifikatën familjare, sepse kur udhëton shpesh i mban dhe këto dokumenta me vete, çdo prind i mban, gjithsesi domethënë çfarë problemi mund të dalë, atyre fëmijët janë marrë në mënyrë të dhunshme nga babai i fëmijëve. Ju lutem shumë, ju jeni policia në zonën kufitare ku mund të kalojë, në të gjitha pikat kufitare, policia lajmëron e thotë, qetësohu, vite bashkëshortja, qa konflikti ka, se në ato momente mund të ndodhi dhe një konflikt më i madh, se ne po të gjemë përdi se që farë ndodhë. Gjithë një midis bashkëshortëve e tjerë. Më sakt në mbrëmjen e 10 shtatorit, po, ish partneri vrau gruan e ti, 23 vjeçare në fjerë, një gjarë rënd që na tronditi të gjithëve. Pra ndaj them që duhet kemi më shumë besim tek policia. Dhe skepse as ti bësh në prindrit në një detyrim kur s'kam fuqit që ta zgjidhin këtë problem, ju shumë që keni gjetur kishën, po orë gjëra do bësh sipas ligjeve që ka dhe shtetion ka ligje. Atëre policia lajmëron në tëra pikat e kufirit, atëre bllokohet nëse prezantohet me gjithë dy fëmijët, diskutohet, ballafaqohen të dy prindrit dhe gjërat do të vinë natyrshëm. Kështu që në të njëjtën kohë dhe vetë era duhet kishte shkuar në Itali, të mbaronte procesi gjyqësor, mundet sistemoheshe diku vetë shteti e sistemon, qofse nuk do rrinin në të njëjtën banesë, me të gjithë dy fëmijët dhe gjërat kishin rrjedhur shumë herë më mirë dhe era do ishte me gjithë fëmijët në Itali. Tani se kush do t'i mbante fëmijët është gjykata që do vendosi mbasi ajo të shikoj të gjitha provat, do të arsyetoj, gjykoj e tjerë. Kështu që mendon tani që një mentalitet i vjetër, një ide i vjetër e prindërve, më të kanë qëfar dëmi ka sjell, jo vetë merës, po tani dhe të dy fëmijëve, se dhe ata nuk kanë patur mirë që një moshë të vogël janë rritur vetëm nga babaj, pa nën e tyre dhe ndoshta dhe me një bashkëshorte tjetër të babaj tyre. Është martuar ish partneri?
Bashkjeton me një Tiranës. Po. Kështu që e mendon se sa një mentalitet, pra gjithçka vjen nga mendja, një mentalitet I kohëve të shkuara që s'ka të bëj fare me këtë kohë tani, edhe për cilën ne duhet t'i luftojmë këto gjëra, prandaj dhe bëjmë një debate të tilla këtu, sepse nuk kemi vetëm Tiranën, Shqipërinë dhe Durrësin e Blerë, po kemi në të gjitha cepat e Shqipërisë dhe në zonat më të thella që nuk është ky lloj qytetërimi që është në Tiranë, dhe ky lloj komunikimi, edhe kjo lloj lirshmërie, liria e lëvizjes, të komunikimit e tjerë. Pra, një mentalitet I vjetër shikoi sa probleme I ka krijuar erës. Dhe ndoshta s'ne ka thon akoma të gjitha. E vërtet. Sepse si është e vërtet tani? Ku janë ata fëmijë? Si mundet ata të mos takojnë? Çfarë ka ndodhur më pas? Çfarë ka ndodhur më shumë kohë dhe kjo nuk mundet do t'i takoj ata fëmijë, por ka ardhur momenti të ndjekim pak këshillat e biznesit dhe rikthehemi sërish në pjesën e dytë dashur miq. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë dashur miq ku jam me një 32 vjeçare shkodrane e cila po rrëfen jetën e saj dhe pikërisht era tek pjesa e parë la momentin që për shkak të xhelozisë, konflikteve, ju divorcuat, shumë episode keni treguar për emisionin pa gjurmë, nuk kemi kohë për t'i thënë të gjitha, por pak a shumë thelbin po e kuptojmë, atë të cilën ju keni jetuar dhe po e rrëfeni qartë në studion e emisionit pa gjurmë. Ai u largua së bashku me fëmijët, ku djali I madh në atë kohë sa vjeç ishte? 4-5 vjeç, së di bashmja. 4 vjeç. Po djali vogël? Djali vogël a kanë 1 vjetit të gjysëm. Shumë I vogël. Kam lanë me panolen, si I thojnë adem, shumë I vogël. Si vazhdoj më pas jeta juaj? Pastaj, unë isa për Itali. Po? Atë jem bështeti shumë Italia, karabinieri, licia. Po? Më qune një karitas. Po? Më mbajten atje, më mbështeten. I herë sa kam shku I kam thonë marshalit, Shefit policisi kam thonë që du me po fëmijë se këshu shu shu ka ndollë. Si e priti nëna dhe baba juaj momenti kur ti vendose të shkoj sërish në Itali dhe takoj e fëmijët? Në fakt, kam marrë një agjë me vedi, më ka për cjallë dhe në Itali. Kur kam zbrit në Itali, mos me mlanë vetëm gjatë rrugës. Kur kam zbrit atë, kam shku vetëm polici, a ja këthy më rapa në Shqipëri. Kanë marrë policia, më kanë thonë qojmë direkt ke fëmija tu. Më kanë qu derit e fëmija. Ku shkova aty o deta, ish-burri ish kanë punë, dulë kunata, tha nuk I lejojmë dhëtë fëmit me dalë, ardhi dhe ish-burri, policia folën me te, I dëturuan që në me sjallin fëmit. Ku dhjo në deta shumë pëftoft, as ishin do pësuk, ishin maru krej, do më tha normal, se ata se kuptoshin që ka të ndohë. Edhe unë po qaj... Fëmijet I gjete me babajnë apo vetëm? Jo, I gjeta me babajnë e vetëm. Me babajnë? Të kunati, po. A I hapi derën dhe priti? Po. Dhe ju lejoj që ju takonit dy fëmijët? Po, se kishim edhe policin aty. Po, e qartë, po? Po. Takova Mateon, hema me si I e këne janë shumë I ftoft. Pas takosh, ndodhë kjo takim nga momenti që ndodhë I divorci dhe undave një kosishtë dhe me fëmijët? Mase një jave gjysëm. Pas një jave gjysë, po? Si ishte shëndet ideali, sepse ju njoftoj? O zëtë shumë I dobet. Ish-bashkëshorti. U dalat të rast e syve që ishë nëzi, Mateo, sa din. Dhe Mateo I kuptate o deta krejta. Ishte fmi, mi të me baku gjo. Dan Luka sa ka pësë mësu me ecë. Mu majt me ecë, adin mu majt dikona. U kush kujdesesh për fëmijët momenti që a ishte në punë? Nuk si e vlajti. Po, I kujdes të I latë, I shplatë. Ajo kishtë të la fmi të vetë, adin. Edhe I takova fëmiti për qafova, manena shkova në polici, më thanën që I herë pri herë, sa të këshyrim gjem avokat, gjanë, akë në jande, ti duhet me najtë një karitas atëm. Divorci nuk është ndodhur, ende? Ja, ja, fizikisht ju ishin ndarë, por... Akoma. Ligjërisht ja, po? Po. Pastaj, najtë, dhe më thanë, para me ndoha dita, adin, unë nisha të prit altobuzin me shku të karabinjare, ish-burri ose nusja vlajti kalote me makinë me dy fëmijët e mi, muzikën makinë shumë lartë, edhe kalote aty para mejet, unë vetëm qasha. Edhe ata kur më pashin që jam aty, I reshin fëmijët me shiku në anë tjetër, që mos më pa mu. Unë po thuj se gati dy mujtë meta vetëm në për polici, në për karitasa, kam shku një vend ku ndollen mërgeshat, më kanë bështet aty 6 mujtë. Të ato mërgeshat.
Unë njoftova me një rumune, aja më thapë që s'po vjen më ardhë me punun fruta, adin, puna bile bane i lek për vetën tane. Vazhdova puna aty në fruta, ata të pranart më bështetën shumë, më lanë një dhomë shpi, të shpi atëne, edhe kam najtë aty, kam full më nëjnë, amora një avokate, ba me divorce. Po që bëjë këto veprime dhe fillove punë, se normalisht duhet shenë dhe para për të jetuar, vjesh i takoje fëmijët, hasje probleme me ish-bashkëshortin? Herë për herë thote jo se ajo s'ka shpi, s'kam ku me jaqu fëmijët. Adin? E qartë. Po. Nuk i kishit kushtet për t'i mbajtur fëmijët. Që ka bashkëm anë, i takosha një gjardino, që ishte një park lojrash, ku s'ishte as kush, thote në këta orë t'i bi fëmijët, mi letë i gjysë e more një orë, që i takoja. Aty, po i takoja. Pas taj vazhdova punë. Sepse është nisur në Itali për të punuar, për të marrë një shtëpi, që të përmbushte edhe kushtet që të merrte fëmijët. Që normalisht edhe gjukata do t'ja jepte, po ndërkohë që ende nuk ishte diçka të sigurt, besoj era në atë kohë në Itali. Jo, jo. Edhe pas taj kur vazhdova punë aty, më dhanë një dhomë shtëpi, fillova me bë lek, fillova pak si thonë të ci për para, kështu. Ai zotnia, a den i thosha bjerë fëmijët te dhomë, a den? Po, ajo banesë për të njëtoja. E dërshaj me shafmit në përdile, i masha gjithë ditën. Sa shu e lanë në gjyëgji, avokatja ta. Pas taj, gjithë shka fillo me i të mirë. Më kupton? Nuk ishe konflikte me ish bashkëshorti, a i ti silë dhe fëmijët, ti mbaje gjithë ditën, takoheshe me ta. Jo, sa i s'kishte njovë dikana, po s'kishte vazhdu me dikana po. E da ishte i vetëm në atë po. S'kishte në gjelozi. E shifsha se pak kanë ndrojtur për familjes ti, abeden. Për qa po, asha se di. Pas taj, fillot e të mi pru fmit, fillot mu s'jallë shumë mirë, më pa që jam të punu, të s'jallë shumë mirë. Dhe më thonë e vrejt jelaj që s'jam ajo femna që a i ka menu një femen, ndrojtur, pa ditur. Kur e pa nga largë që po ja dilte, ishte e zonja, a i në këtë moment filloj të avlerëson të erën. Po, bravo. Zonja nezi që fa ndodhë, po? Fillot me cë për para, laj u habit, të thëtë, wow, sa mirë kjo e vetë. Edhe vetë Pas taj tha, adin qka, si me ndonë të këthejme i për bashkë. Edhe adin, si më dokë, po, si kur po më linë të le një djallë tjetër, si i thojnë, adin nuk zova shumë. Se tjetë, dashëroj e ende, dhe pësi shëndarë. Po, ojo dita, a i më ka rritë, si i thojnë, a më kuptonë, atë e kam pasë për gjithë shka, a më kuptonë, edhe... Të besoj? Po, edhe, i thosh, edhe prej familjes pas taj se, kur ndava krejt, thoshin, na ke qitë ujtë e volë, na ke korritë. Undave vështi prej familjes tonë, babin tem krejt familja ti e kanë para gjyku, vajza jote unda prej fisit, adim prej fisit vësht vajza jote unda. A më kuptan, edhe mendoja edhe familjen, thësha o zot adim... Unë mdurove, kur të erdi propozimi i dytë nga i njëti person, nga i ish-bashkëshorti, që ju të ribashkohet si bashkë me i shtëpi, po, që fa ndodhi? I kanë pasdik babë e nana, ish-vjerri e vjera jeme. Edhe thote që, të më thonë, Ha, ma par, esh në të babës e nënës teme, e një krevat ma me ty nuk ulem, kur i shkrusha në i herë, adin kërë ndame. Kur, më se me ndagja. Dhe kur më mësa që është tu, adin, me ta e habitën, adin që ka e kam vendosë, mos me një gju, as familjen, as kur kanë, ka kalu që ka kalu, ndu me kanë prap me ty. Dhe i thash, okej, adin, edhe... Direkt pranova. Po, pranova, ishim të dynë punë, Ajnë punë, unë punë, po, u bashkume, po. Qërë këtëve në familje, me fëmijët, ti punoja, i punonte, po. Po, gjithë ka filloj, oke. Ishte atëherë shanë Valentina. Anë pa të blej një tuf lulle, Allah, i kishtë ndryshu krejto, deta. Pa të pruj tuf lulle. Pra, kjo ndarja, fizikisht, me ju të dy, ndikoj për mirë në këtë rast. Po. Edhe, a e kishtë pak, Këshu, nga familja i vinë të zërë, adin, po prep, adin si vrejtja, si fjallë të askuj, edhe da u mendjen. Edhe, për shumë Valentin, kështë bleni lule, edhe tani vjenë nusja vlajt ti, adin. Po? Edhe, kur ardhja jo, këmë tha, e, për e marrë këte lule, në për e mshej, se për thënë që, unë da me te, që e la rruga, shkrejt e tash edhe lule i paska blej. Adin, diçka këshu e kuptova. Pra i vuante nga këto paragjykime. Sa do mundosh, t'jep të forca vete, sa i prap ka vuajtur nga këto paragjykime, dhe i sa a i ka bler lule dhe i fshinte. Pse du të fshinte lule, që po t'i dhuronte me shumë dashuri, në një dit, shumë të veçantë. Po demek mos me ranë sy që, ku du në demek që i nga t'lumë të rrëpër. Si ku hum të burërin, nëse e merë një vesh e a i dhuronte lule,
Nënës së fëmijëve të ti, po e qartë. Pastaj tha, din çka, për me e marrë vesh krejt fisi, krejt që ti ke ndryshu, krejt që jena bosh, se dishin krejt që jena kësui bosh, do bëjmë sa pagëzimin e Gjanlukes, edhe do e bëjmë një mbrëmje, ku do i thrasim gjithë fare fisin në atë mbrëmje. Edhe po shohim, adin që të na shohin krejt që jena bosh, këllë, më kupton ta bëjmë diçka të madhe. Po? Thash, okej, okay. Bo me pagëzimin e djalit, ardhen krejt të kisha, po në lokal nuk në ardhi vlajti, i molli. Pse? Nuk pranon të bashkimin? Jo, a i thote, pse ndave, pra, ma si e donë, si i thojnë, s'mu në shpota, pse ndave, pse la rrugër gjithë këtë ko? Ta një adin u bërë prap me te. Ku dio në adit, ose sërisha ta kuptoj. Edhe a i pastaj, ajo nuk si a vlajti shumë her vita të i thote, dhe gjë ka thanë, burë për vlajnë e këti, ka thanë që me i dek djallë jo nuk i shkoj mrenë, ma si e ka marë prapat grue, ma si e lajhe rrugëve ta shemurë. Diçka kishin për turp. Do sa vlaj marë, mund t'jep dhe këshilla, por në fund të fund nuk është vlaj e që vendosë. Ku dhjo në odet aty se dhurma në e grindjet. Po, në thosha, a ma vlerë ka vlaj për ty, apo unë e fëmija. Unë kuptaj e ke vladin, se i vdi që në e bo benone, në është atë e ka pas për krahje. Më kupton? Po, aty se dhurma grindje për gjithë shkam të të që, unë po shty familjen për ty. Kupton, bëllë gojen, fillohu prap mua gërsu. U kësue... Po, filloj, o zamar, kishëm një komshi lartë, shkruan të letra 100 herë i futte në ndërë, e dinaj shumë mirë, dhe thëte, ju lutë mos bëni këshu nërsi fëmive, ju lutë mos bëni këshu, komshia, po, shteta si italiane. Dërgun të letra që mos të grindeshit për parë sive të fëmive. Po, se kur delte për shamë la i, thëte, ua, që pas kalon prap letër, kjo jam të shku të i troki që mos shkruj ma. Se fëmija qashin, në në kisha vës që pak më mëra, po diçka unë qasha, normal, ojë qasha me të mala jë nanite. Dhe adin qashin fëmija, i kishte një krejta, ja. Edhe një, kur ndodhi një kësho, një nga tres për punën e vlaj ti, adin se i thosha, ma vlerë ka vlaj, familia ti, apo në fëmija tu. Ajo zamar fillohu të mëra, e moj me njëherë në gushin, ka pas marë thiken, nërsy ma tja, se hajtë Gjanluka ka një vogël. Ajë kur e thë omate në për divana, adin sa kishtë më thume ecë. Edhe Mateo po shifte aty të lujtë, të shkrujtë, adin po shifte të anë frikë. U shkon babajnë që kështë e marë thikë? Po, marë thikë edhe adin se të presë, moj të presë, të hupi krejtë për kësaj toke. Adin bana gjithë shka të mora krejtë, edhe adin tash të po që kry prapë, di shka këshu. Po i thoshan s'po qaj kry, adin s'po të baj kur gjatë keqa. Po, bile, pëse s'po më vlerësën, pëse ma vlerë pas ka vlajjat? Sa i thote, ata më kanë majtë fëmitë, sa në dujena kanë domë, atë thote kam si babë, sa jam majtë mali. Më kupton? Edhe këshuaj, vësh vlajt ti nuk nga vitën shpi hiq, asë kur gjo. Vita e nuk si a vlajt, i sjell të lajme këti, i tha, burri jam kësho, tha, kësho, tha, shu. Dhe këshu një sësërisht konflikte në familjen tuaj. Deri një mëgjez, u zumë e ta nate, e mëgjez, ma ne, u këthy për i me e të mpuz, kësho, adin, edhe i thasht, që ka po duke më loja, ta natën të u rratu për plas, edhe tha, po, a këshu për dëntil dhe hyni të mëra. U qunën fëmija, ju që të mëgjez hiret, u bate gati për punë. Masim rrahja, zamër, kisha shumë kësho shenja gjana, kam sirë ka rabinjeri. Adin, thë, u mështë se e pasha si kur, unë djesha shumë e shkelur, manej. Adin, edhe pëse më kishte marë për herën e dy, si kur, se di. Edhe thira ka rabinjeri, thash këshu shushu, ka në ardhë, manej, trokita, ata tha, mos ke thirë ti ka rabinjeri, adi shka tha se të mësë. Thash, jo, se di kusha mazderet. Ma ne kanë ardhë, e kanë lillë, e kanë marrë me vedi. Unë të në jepi fëmive me hangër edhe ojde në kazarmë aty. Kjo është rëndë, zënja Negji, se më duke si kur e ka trajtuar si një plaçk erën ish bashkëshorti, që e ka quar të dera, e ka marrë nga dere babajt, e ka quar, më pas i ka thënë hajde prapë, e ka dhunuar, ka bërë qëfar të dojë me... Fuqi plotë. Ta mon, ka pasur fuqi plotë që përsaktoni. Absolut që se si do e ndërtoj mardone, se si do e kemi jetë në familjen tonë e vendosë sunë. Kjo është tipik modeli, do më thënë, më i prapambetur, më gravë, më i rrezikshëm, se ai nuk e ka patë problemin thjeshkera, po si mundet një burë shikon që fëmijët qajnë, kur sherri është ndezur në shtëpi. Sa, komshia, shtetës italiane? Po, shikojnë komshit që i dëgjojnë, si i nadinat, dhe vazhdojnë sherri. Kjo ndodhë shpesh në dërë shqiptarë. Mile se edhe në botën përëndimore ka fenomenet të tila
shumë herë diskutosh, kam pat rast që edhe kam përkthyer dosje kur jetoja jashtë e tëra, domethënë është tipike shqiptarëve që I rrahin gratë. Domethënë kjo është shumë gjë e rëndë dhe ndonjëherë burrat nuk e mendojnë jo thjesht problemin që era, se era ishte edhe pjekur. Dhe ndoshta gjen energjinë forcën për ta përballuar situatën. Po dy fëmijë të vegjël që marrin trauma që kur janë të vegjël, ata asnjëherë nuk bëhen tamam. Ata duhet të kesh një psikolog të përditshëm. Aq më keq që I mungon dhe nëna e tyre biologjike që të mund të jenë fëmijë normal. Do të thënë nëse ata janë në Itali, po nëse do të shohë një, do të thënë për kuriozitet, një ekip që ti vëzhgonte me psikolog, specialist të fushës, ti vëzhgonte se si janë ata fëmijë. Si është gjendja e tyre? Çfarë shëndeti mendor kanë ata? Si vijojnë në shkollën tërë? Është e sigurt që ata janë ndryshe nga të tjerët, sepse ata nuk kanë hequr se paktën po të kishin nënën e tyre ndonjë gjë dhe riparohesh, sepse me dashurinë e nënës ndonjë gjë dhe kalon. Me një vëmendje, me një kujdes, me një terapi, me një angazhim total në vëmendjen e specialistëve, psikologëve apo të mësuesve të asistentit social në shkollë, ndonjë gjë dhe korrigjohet. Pa ta dy djem janë pa nënën, janë njëkohësisht edhe me arritur mes shereve dhe konflikteve. Por preka shumë momenti kur era tregoi momentin që tha ai erdhi më pa që un po ja dilja po punoja dhe më ripropozoi për herë të dytë dhe I thash direkt po dhe u lumturova. Sepse do bëja të qetë familjen time, fisin tim, se të gjithë I thoshin babait që vetëm vajza juaj është ndarë në fis. Mund të shtoj një gjë që e kam dëshirë ta them. Atëherë nga kjo mund të nxjerrim një mësim dhe për gjithë vajzat e tjera. Më thënë një martesë e hershme, dhe më thënë kur nuk je përgatitur, të bëndë të dobot dhe në synë e buri që merë. Sikur era për shumë të ishte konfirmuar e tilë që në filim, dhe më thënë të ishte konfirmuar që është një bajzë me një kapacitet të caktuar, me një shkollë të caktuar. Pra sikur të ishte konfirmuar dhe I ndoshta zë kështë guxuar. Bile sa I kure pa të fuqishme, atere ndoshta u prek, edhe atere ndoshta donte ta mposhte edhe më shumë. Dhe faktikisht, nuk e di, për era pas e ka përfunduar në dyrët e gjyqeve. Jo thjesht për urdhër mbrojtje, ma me rëmondja dhe për zgjidhjen e martesës. Momenti që erdhi policia dhe e ndaloj, e shoqëroi në... Po, e ndaloj, e shoqëroi në polici, atëherë a kanë fest pashkët. Po? Edhe u që bash kë konati, edhe erdhi më tha, që ajë si më fliste me gojë, a ditë kërdo më ka thënë, asë të vjenë marre, me që babën e dy fëmijëve në burg, thonë të natë festet, janë pashë, ka shpejt heqët denunqen, që I kje ba. Më kuptonë edhe, unë djeva shumë keshë, më kuptonë. E shkove të rëshë denuncimin? Po, shkove të rëshë denuncimin. A ta themi që këtu, do në falëshin që në era, në Shqipëri është bërë ligji, që edhe në qofë se gruaj e tërhejt denoncimin, a I denoncim që është bërë në polici, vazhdojnë, hetohet nga ana e policis për korisë e tje. Edhe atje. Sa akoma e vuan këtë denim që, këtë denoncim që e qarë, ndërkohë që erdi fundi I kësaj martese, pas ti konflikti që ju ribashkuat, ju larguat nga jo shtëpi, ndërkohë që a I në I farmyre filloj të merë të hakmere me ju duke mbyllur telefonat që ju mos kishit asnjë kontakt me dy djemt. Më tregu tani momentin kur gjele e vetme dhe po haseshe me shumë vështirësi sepse ish bashkëshorti mbylli zhollë rrugët, zhollë komunikimi me dy fëmijët. Po thonë, ta thëmë diçka shpejt e shpejt. Po, pa tjetër. E tërhoqë denuncën, I thash nëse kthesh për shtëpi, po e tërhoqë denuncën. Edhe I thash, vesh mos na përzihet kërkosh. Më kupton? E tërhoqë denuncën. A I qa bërë, I dul nga aty, I ku ke vlaj vetë prapë. A tha aty zvi kurma. O kryu I mirë. Fillume me gjyqe me gjëra. 500 në pagusha shpil, kisha drita uj, fmi, gjana. A I shteti, I thanen për me mëndan 600 euro për fmi. Unë nuk ja del shadot. E qartë, e vështire, e qartë. A I vite I mërë të fmi të vikendeve. Unë pa ta fillu punë një restorant. Pak kohë se nuk më lanën shumë e punu, se fëmija kishin nevoj me shku, po thuj se në takim me mësuset, me gjonat. Do ku desëshe, kishin të fëmijë të vegjë, lëshat. Edhe aj prënari tha, I s'mune me të majtë këshonet, me lanë punën sa herë që fëmija të bënë smur, edhe u detyrova prap me në shpi. Mora ma me në teme një 3 muj, në një mu për fëmijët, të kujdesej për fëmijët, po. Edhe babin, aj mi jep të ata lekësot, unë jam të të majtë ty edhe familjen tane.
Jo, ai në fakt pagonte detyrimin që kishte vendosur gjykata. Po, pa i thotë ata lek janë tu i hangër ti edhe prin tu. A den shumë herë ma përmendte këtë gjë. Pastaj më thotë mua din çka, pse ti s'më jep ata fëmijë mu? Un ta jap fjalën, beton çka dush që fëmijë sa herë dush ti, shef. Po më jep mua se si tu ja arrit dot. Se vërtet nuk po ja arrisha dot. A den okay, shtetim një matë për rroba, për ne ushim, për azil djalit, për ne shkollë. Po kisha drita ujta. Por nuk i presoj do të kushtet, që fëmijët jetonin dhe baba i tyre si do që tjetë, kishte vite në emigracion dhe kishte të ardhura, kishte të ardhura. Kishte dhe familjen që ja shifte, adhe në kësho. Edhe shtetin pa të thonë, po shruim të gjem një shpi, adhe? Edhe e hek të shpin me qira. Po nuk ja rritën do të se thonën ka shumë nana si puna jote. Nuk mund të do të siguroj një shtëpi falas nga shteti italian. Fëmijët kaluan të babaj, a i të premtoj që ti do kishe kontaktet vazhdushme? Gjdo vikend a i mërë të fëmijët. Fillov me unë njoftu me një gru tjetër, tharë vite me marë fëmijët, vite me diken tjetër. Po, nisi një jetë të re, normalisht. Aty normal unë djeva pa kesh, në jetë... Po pëse, ju vazhdonit edhe të dashuronit, edhe gjësaj kohë e kur a i një farë mjërë ju prezentoj partnerin tjetër që kështë gjetur. Unë me qujtë edhe që se kam dash të deta, aden? Nuk, aden? Për vërtet aja gjelëzia ishte, më kuptonë se si shte... Nuk unë djeve mirë, nuk unë djeve mirë kure pej që aji në krak ishte një femër tjetër. Me pa babën në fëmive me një grupë tjetër, po. Po? E fillosha nështë edhe me ofendu, se thësha po, paske zanë tjetër, na shumë paske dash, këna jadë në këto fjallë. Edhe, pas taj më tha mu më jep mu fëmit, ti mba jonë ta jep fjallën që, kuptonë se arë dusht i shef, këna jandaj. Unë ma në jalash fëmit ati, kujdestarin për me jashu, edhe la shpi në Itali. Po? Edhe... Ajë manaj fillon mos mu përgjigjë. Të mbyllë të telefonin, po? Mbyllë të telefonin, më thëtës jam shpi, gjaj e i burë, ikë për Italije, qëko diku tjetër, vazhdo jetën tane, unë ka marri grunë shpi, kjo për i këshyrë, për i kontrolon. Unë fillon aprap të në gjykata, në gjana, këshu, të psikologja, më kuptan, edhe fillunën të e marrën pytja la, të i thonë që nëse ju dësë bini dakord, fëmi do i marrim neve. Më kuptan? E la e më thotë të lutëm për të mirën e fëmive me në. Ik nga Italia, shko, puno, gjaj e fatin e jetës tane diku tjetër, e mos i bën që të na i marrin fëmit, mos t'i shojë mason asti. Pra ti të largoheshën nga Italia, të shkatrojë jetën tënde, të alisje nga e para në ishte tjetër, të humbje kontakte me fëmijë dhe ai të vazhdon të jetesën e ti me partnerën e re dhe të shion të gëzon të fëmijët e ti. Po, ose për ndryshë, thote, do i marrin shteti, ole, ma mirë, thote, që më kanë mu. A ti vendosë ati i kja? O, alo më vendosë ati i kja. Në Italis kisha ma që me ba, tre mu jo Shqiprin ve, si thoi nuk kryu dhe të mu kësën Shqipni, ngele vetme. I ka për Gjermani jonë, pastaj. Na i ta cakon Gjermani, ma në jo së pëstova në Zvicër, fillova një punë... Nërkohë gjese kohë që ti u largove, a i nuk ti linte fëmijët? Jo, heq. I humbe kontaktet? I humbe kontaktet. Kur ke folu për ertë fundit me fëmijët? Se mbaj mend. Nuk e marrë mend, ka kaluar shumë po. Nuk e mbaj mend shumë. Ata janë rritur tashma? Ta janë rritur. Ti mundosh në përmjet rriteve sociale të ish bashkëshorti a ish partnerit, ti kontrolloj dhe të hy, për të parë në një foto të fëmijëve. E kupton ku arin kjo nën, në përmjet rriti social, TikTok, Instagram, ti i monitoron. Shdo di shofa ka halë, di shka treme, po a janë rritë, janë me shnetë, ku isho që janë të lujtë, të qesh. Shumë herja baj mami ta, ma shalla sa ke ka rritë, ma te, o sa i shneqë. E kur erdi në ambjente report të vëj që mi tërgoj foto, të vetëm qante, Zojan Edgji, shife sa ma shritur djali. Dhe të ka ndodhë që kur i bje telefonit, të përgjigjet, ti ke një komunikim të ashmo edhe me partnere në ish-bashkëshortit. Një herë e ka marrë ish-burrin të më telefon, e la i kishtë të regua sa i grus, edhe ajo mërë në mosë ndaj. Nërsaj, ish-burri, më kje përgjigjë, më tha fëmija janë mirë, këqër jetën tane, vazhdo me dikanë, mos rri rrugve, adin du me të pa keqë, jena në fëmive të mi, unë e kam gjithë dikën tjetër që po me të mirë me te, më kupton, apo thuj se mosha ime, më kupton? Po, a i ishte së të muar, kështë filluar jetën dhe... Edhe unë gjithë i kam thonë, edhe i thonë, do më thonë i bajthirje. Adin, okej, e ka gjithë dikan që vërtet po kombinan me te. Nuk jam gjelozë për atë pjesë. Okej, asë njërë si më vjenë, po prep nuk jam gjelozë. Po thjeshtë, vetë unë fëminë, adin mos të minë halin. Sa i ma ka premtu,
A betun vërt nëndës bëbës, që prej fëmijëve kur nuk ndaj, kur nuk t'i nali. Qka u bë, qka ndryshoj? Ke komunikuar në njerë me partnerin e ti? Të është përgjigjur e në telefon? Po, ajo ma përgjigj, si thojnë, ma përgjigj shumë mirë, ade më ka thonë që fëmija janë mirë, mos u bëj marak, por rritën, kujdesë mund për ta. Po, nga njerë me vret me nej fjallë, se thot, ade në i ka mami gjanë, ade në këshu, edhe aja në anë vetë, am kuptane, ka një djali arrujtë zoti. Do të me menu tash ajo si kur anë vendimin, më kuptane? Nësi ndjet një nënë që ka shumë ko pa i parë, pa i përqafuar fëmijët, dhe njerë ka e tyre që kujdeset dhe normalisht është për të falenderuar, ti thoi kësaj nëne që këto fjalë të tila, do apo s'doa e do dihet keqë? Si të i mungon një pjesë e shpirtit, dy djemët? Shiko qarë situatë e shkryuar erës, dhe me thënë që është gjendur në kushtet që s'mund t'i mbante të dy fëmijët dhe ka bërë një gjë që është shumë e vështirë për një mama që të lejtë të dy fëmijët për një nënë. Kështu që e ka bërë sepse s'ka pat kushtet ekonomike si s'munde do që të paguante të qeranë dhe shërbimet të tjera. Ka një vendim gjyqësor. Era duhet marrë atë vendimin gjyqësor të gjykatës italiane, si që ndodhë edhe në Shqipëri, dhe shkoj ke një përmbarues, si që janë dhe në Shqipëri, në Itali, në gjukatën, pra në gjukatës dhe qytetin ku kanë jetuar, në mënyrë që ta ekzekutoj këtë vendim dhe ta detyroj atë që të kenë kontakte telefonike me WhatsApp, me Skype, ti takoj për vitri, për pushimet e verës, në othimet të ndryshme, të mund t'i marri, kalojnë diku pushimet bashkë, pra këto janë në vendimi gjysore, si për që janë të përcaktuar. Por një problem tani është zonja Nexhi, që kjo nën po hasë vështirësi, sepse babai i fëmijëve i thotë që fëmijët nuk duan të flasin më me ty. Fëmijët kanë kohë që nuk e shikojnë nënën e tyre, kanë kohë që nuk flasin, nuk e përqafojnë, nuk e ndjejnë dashurinë e saj, nuk e dim se çfarë fryme ju është dhënë atyre fëmijëve kur ka qenë mungesë kjo nën. Dhe këtë problem që has, kjo është arsyeja që kjo nën nuk mundet dot të shkojë të trokasin atë derë, sepse sot ka dhe refuzimin e fëmijëve, të cilët janë ende të mitur, janë rritur por ende janë të mitur. Ke shumë të drejtë, kjo ndodh edhe në Shqipëri në shumë raste. Kur shkon përmbaruesi që të ekzekutoj vendimin gjyqësor, të marrin kontakt fëmija me baban ose me nënën, ndonjëherë prindi me cilin jeton fëmija e ka ushqyer me një lloj inati ndaj babait apo ndaj nënës, pra ndaj parës që nuk jeton me ata. Është qartë. Edhe atëre çdo servis, çdo shërbim i përmbarues ka psikologët e vet. Kështu që në këto raste kur evidentohet një problem i tillë, një mungesë komunikimi ose një lloj ftohtësie ose një lloj mosdashje e fëmijës për të takuar prindin me cilën nuk bashkëjeton, atëre psikologu i cili ndërton, si thua, një strategji, pra një plan në detaje si do të rivendosi kontaktin dhe do të përmirësoj marrëdhënien midis për shembull dy djemve dhe nënës së tyre. Pra ka një psikolog pranë përmbaruesit, i cili me etapa gradualisht, jo në mënyrë të sforcuar, jo në mënyrë detyruese, e bën të pranueshme, si thua, edhe nënën për ta rikthyer në kushtet e normalitetit që çdo fëmijë ka një nënë dhe një baba dhe pavarësisht se ata nuk jetojnë bashkë, ata janë prindër, janë të dy prindër e këtij fëmije. Kështu që Italia ka shumë herë më shumë përvojë se sa Shqipëria. Këtu dhe ka goxha përmirësime. Ne kemi patur raste që gradualisht rivendoset ajo marrëdhënia shumë e mirë. Kështu që dhe era tani me mundësitë që ka ekonomike të shkojë dhe një herë atje të mundet ta prezantoj këtë problem pranë një përmbarusi, në mënyrë që t'i rivendos kontaktet, edhe pse kanë kaluar, ka gjvite, natyrisht, era duhet jetë falenderuse për baban që gjithsesi janë kujdesur, i kanë rritur për shëndetin e tyre. Por jam sigur që ata, edhe në qëfëse nuk janë duke në ndije, kur do njoftohen nga familjarë në Shqipëri për të emision, dhe është e rëndësishme që do përcjelli mesazhe, për gjetur një ndërmjetësim që ky baba, së bashku me bashkëshortin e re, duhet ta kuptojnë që këtë nën mos ta ndalojnë. Ai nuk kërkon asgjë. Ndoshta ata tashmë janë rritur me babain, me nusën, me njerkën e tyre, pra nusën e babait, zduan televizin nga shteti italian, sepse aty kanë shkollën. Kjo nën nuk kërkon ti marri, ti zhvendosi, ti rinisi një jetë e re fëmijëve. Thjesht do të flasi dhe të takohet me fëmijët e saj. Era kur është ndarë nga fëmijët, ata ka qenë vegjel. Shumë vegjel. Që tani ata janë rritur dhe era mund t'ja spjegoj edhe njëherë në që situatë i kalon ata dy fëmijë.
Edhe në që se ka bërë diçka të nëzituar, diçka që nuk mund, do më thënë, situash jo të durën, situash që t'imbante me gjdo kush e tjerë, njëri u dhe gabon. Por, vjen një moment edhe i spjegohet, i thot që për këto arsye e kam bërë, dhe naturisht që dhe tani djemë t'janë rritur, duhet pa tjetë, do më thënë që t'i rivendosin ato marrëdhënie dhe një ditë dhe ata do t'a kuptojnë shumë herë, më shumë në mos që tani, që pse era nëna e tyre e ka bërë këtë shkëputje, dhe pse ajo ishte detyruar, jo se me shpirtin e saj kërkonte të ndahesh nga djemët e vetë. Kështu që këto janë përvoja jete, këto janë histori aqsa të dhimbshme, por njëkohësisht kur arrin që ka sukses, kur rivendosen gjërat në vendin e dur, janë një satisfaksion, janë një bukuri tjetër, e mbushin dhe më shumë jetën edhe për erë, njëkohësisht edhe për ata djemë të cilët kanë baban, kanë një partneret babajt që është kujdesur, pa ta kanë nënën biologjike që është 2 metra vajzë, është si drita e djelit, është shumë e mirë. Vërtet, shumë e mirë, shumë e bukur. Imagjinë ja kemi mbuluar, syti ka plot me lot, por nemi të sigurët që do vi ajo ditë dhe shumë e shpejt që ti do t'i takosh, do t'i kesh pran vetes dy djemët, të mungojnë era. E disë ndothë, sa i shikoj në YouTube, se i nga ka ndodhë shumë shpeshera, fillojnë lajmërojnë njëri tjetërin shqiptarë, e pe atë ka ndodhur këshuetër, fillojnë bëjnë një loj presionin bi personin, në mënyrë që ai të reagojë. Kështu që jam e bindur, ashtu si të ka këshillura i për gjërat të tjera, ish-bashkëshorti, naturisht që do të bëj përpjekjet e duhura që të mund të rivendosin marrëdhëniet me djemë, të jenë nëna e tyre dhe kërkush në botë nuk e mohon. Ne kemi nisur ato hapat e parë realisht për të gjetur një komunikim të mirë me këtë zotëri, ku do mundohem mos ta bëj publike emrin e tij për ta respektuar. Kemi numër kontakti, unë nuk dua ta marr në këtë transmetim për të folur me zotrin, ndoshta disa gjëra mund të bëhen dhe pas kuintave, nuk është e rëndësishme që publiku, teleshikuesi i emisionit pa gjurmë, të di të gjitha këto gjërat. E rëndësishme është që emisioni ta çojmë deri në fund që kjo nën të lidhet me dy fëmijët e saj. Dhe jemi prekur shumë momenti kur the që djali kishte ditëlindjen dhe je lutur që të merrni dhuratat dhe kam shku nga partneria Zvicra. Nuk pranoj t'ja merë të dhuratat dhe kishte postuar një foto zënja Negji në krevat duke pushtuar djalin dhe kjo vetëm bloton dhe vetëm qante që nuk munde t'a kishte pranë fëmijën, po? Kam shku prej Zvicra një talin me taku fëmit, kishin dit linjen. Se Gjanluka e ka në nor, Mateo e ka në dhetor. A thash hajtja u blej edhe kur ti takoj të po, ti shot të dy. Edhe më ka thonë hajde, si më thonë hajde nesër, kam shku. Dhe më ka thënë, o, tash nuk jena në shpi, këshyrim këto dit, në janë dhe, edhe më ka këthy mrapsht. Kam shku të karabinjeri, kam thënë këshu shushu, më ka thënë së mundëm me të një mund kur gjo. E kam thirë në telefon, ka thënë si jena në shpi edhe, qo. Kam marrë atë vërata. Dhe të thë hajdi takoj, unë ishte me vrapë preve biletën nga Zvica më bërite, dhe të thë nuk jam në shtëpi. Nuk jam shpi. Dhe nuk mund dhe do të ti takoj. Atë dhërata ma në i krejt mu desh me i hel, së s'kisha ku me i qu. Ama një zëtë, e pa kjo së stane u, qëfar do t'i kushton të partnerës së ish-bashkëshortit, që të mundet një gjysëmore, diku në një ambjent, në një fiksë, në një lokal, dhe nuk është qameti që të mundet të rinte, dhe më thënë një orë, me fëmijët e vetë, dhe t'i uronte për ditëlindjen. Është një, dhe më thënë, kemi miqë të familjes, a ish shqiptar është ndarë nga Zvicërana, është martuar me polake, dhe kur bon ditë lindje, thërret edhe vajzën, edhe maman e vajzën. O përmajnë, për kur do vjaja kohë në Shqipëri. Ish gruaja, e qartë. Dhe gruaja hanë drejt bashkë. Dhe feston për ditë lindje dhe fëmijëve. Tani si mundet u thonë nga Zvicra, u thonë nga Zvicra, për të takuar dhe fëmijë, dhe nuk gjenë një moment, dhe më thënë që t'i kryoj mundësin dy fëmijëve, ju... Të takoj nënën. Takoj nënën e tyre. Se a i baba nuk e kuptoj që ata fëmijë dëmton, që izolon dhe indalon nga nëna e tyre. Gjithsesi, ne e prezentua mera... Êshtë shqiptare, jo? Po, shqiptare dhe duhet mendojnë 100 merë më shumë se çfarë ndjen një shqiptare tjetër që ka emigruar dhe ndodhet në situatën tuaj. Dhe ta doja të thoja diçka. Po, pa tjetër. Që tash sa vite që unë do më thonë kam ecë për para me atë forcen, se hajti ditë do i takoj. A kanë vetëm fjallë të Mateus. Se më erë në fune që e kanë taku Mateon, më ka thënë, mami, unë sa të rritëm, dhe marë që në lukën e do vite ti. Do me thonë, kjo ndjenja, kjo zemra, e di se... Nuk e kam forcë në fëmijë të flasin për para babaj. Kur nuk do më largohi, Mateo, dhe veç matë fjallë më kallon shprejzë, me icë për para.
Edhe rrimat shpresën që i ditë, bile Mateo ka me më kërku. Se okej, Gjanluka është i vogël dhe ajo që jeton me ish-burrin. Ajo thotë që rritur. Gjanluka të ka harru. Ajo nuk njef më. Edhe kur i kam taku Mateo, i kam thonë, mami, shpikoja Gjanlukës kush është mami jot. Edhe Mateo diqysh i vra, ma dhe më ka thonë, oma, e din që Gjanluka po i thret mama saj tjetërës. Ama gjithë adin forca është të Mateo, gjithë shpresa të Mateo dhe të fjallë të Mateo. Djali matë, që nuk të ka arruar, se djali vogël, ka qënë shumë i vogël, dy vjetë shkur ju, edhe një farë mënyre ka arruar i margjin tuaj. Edhe gjithë në kujtoj që e fjallë, se ajë gjithë ka thanë, unë vështë sa të rritëm, si thojnë, sa të ecit, si të bëhemi malë, diqka. Fëtoj sigurin, pavarësin? Unë e marë gjanë lukë në vitë ti. Edhe shumë herë, kur herë që kam pas full me ish-burrin, ka pas thanë që, ku dion në ajë djalja sa i grues, që ka i ka thanë Mateos diqka, nana jote, këshu, edhe aja që ka ka me thanë fyt, ka thanë tis lejaj me full për nanën teme. Edhe diqka më ka lanë forcë, adin, shumë forcë. Se, je sigur që do vi një moment që, dhe unë e besoj që do vi një moment që ti do t'i kesh prana ta fëmijë. Edhe unë besoj që... Por është e dhimshme që gjithë këtë kohë ti vetë në vuat dhe është e të mershme, pa tolerushme, të ndalesh një nën të takoj fëmijët. Dhe këtë e bën baba i tyre, që nuk e kupton, dhe unë jam e sigur që aji është njoftuar për këtë emision, po e ndje këtë emision dhe do reagoj. Ne kemi nisur ato hapa tonat para e dashurera, me shpresën për të gjetur një ndërmjetësim, për mos ju drejtuar gjukatës, edhe pse nga ana ligjore duhet bërë, por aji të jetë ndërgjeshëm, të jetë ndërgjeshëm dhe të hapi telefonin, dhe fëmijët të kenë komunikim me ty. Ndërkoj gjukata e ka vendosur tashmë, aji e ka marku destarin, e keni pasur ju, e ka marra aji dhe ju keni të drejtat e takimit, të drejtat për të qëndruar me fëmijët, po zojani, gjemë korrigjonëse. Mund të temi dhe një gjithë tjetër nga analigjore, që kur të duash, era mund të kërkoj në ndryshimin e regjimit të prindërimit, që do thot mund të marri kujdestarin atyre dy fëmijëve. E ke të drejtën e plot, për ta bërë edhe këtë gjë. Në vend ku ata jetojnë, mund të bërë një kërkes në gjukat, kërkes padi dhe ju merë një kujdestarin. Po kërkojnë kushte. Naturisht që kërkojnë kushe, se do da studiojnë ata që në qëfar kushe. Ata do i bëjnë të gjitha, ndërkohë që fëmije studiojnë në Itali, do të thotë që dhe ti duhet të zhvendosësh në Itali, në qytetin ku janë, por gjithsesi, ajo që ti karun të studio është ti bësh një thirje, ish bashkëshortit, partneres të ti që ka, për dy fëmijat. Dhe që ka zhdi, me thonë. Qëfar do i thuash? Qëfar do i thuash? Ish bashkëshortit i thomë, edhe nëse me urrejnë, edhe nëse... Kudull, zdo më nëmpa me sy. Kur? Okej, adin, po thjesht fëmit më sminat. Thjesht fëmit më sminat. O, zot, ishala, zot i avprin marë, ma të gru që ka, kre. Nuk jam diqka, adin, kunder. Vesh fëmit më sminat. Vesh të flasë, vesh të javë një zanin, kur të ke mundësit veti marë, dalë, shëtisë. Vështë të fëmit më së nërhyjnë. Unë uroj që kjo mesaj të vej në veshin e dur, që jam e sigur që do vej të e kishë bashkëshort juaj, sepse i është njëftuar një farë mënyre nga pa i gjurëm, ne kemi filluar të thash pak më parë hapa tona. Uroj dhe shpresoj që shumë shpejt të kemi në këtë studio dhe të dëgjosh zërin e fëmive. Qovë dhe mesajet që ne po luftojmë për ti marë dhe... Edhe diska kisha me kanë Mateos. Qëfar dhe i tuash djarit? Kur nuk ka me jarru, gjithmon ka me i dasht, ka me i prit, gjith, dhe ka ndirën qëllë kur do, ku do t'jem unë, është me ma baj mesaj, i telefonat, gjith do i përgjigjem, e jam e gash me gjith shka t'bej për ta. Era, qetso, sëpse sinqerisht të gjithë po e përjetojmë, të gjithë po e përjetojmë, zunja një gjimbushisht sytë me lotë. Nuk është një sakrifice madhe. Ti hapësh telefonit të plan. Ti hapësh telefonit, komunikojnë. Unë se kuptoj qëfar është kjo. Se ndodh. Si mund të shkoj i nati deri në këto loj ekstremesh. Êshtë e vërtet. Ne pikërish në Shqipëri vuajmë për ekstremitete. Dhe më thëmë për ekstreme, qëndrime ekstreme. Ndërsa flasim për paqe në botë, ndërsa flasim për mirë kuptim, ndërsa flasim, si tu esh, për harmoni, harmoni sociale, harmoni në fe, e tjera. Pse tjetë kjo lojo i nati kërë vjen puna ke mardhonet brënda familjes? E vërtet. Atje ku rrim bashk, aty e kemi natin më të madhë. Êshtë pak apsurde. Dhe në rëthimin e saj është rëguar shumë e sinqerë, sepse ne kemi folu shumë herë me erën, edhe për parës e gjithlojët kjo emision, dhe shumë e sinqerë në atoj që ajo rëfen. Në mbetim i kontakt, uroj të bëhet me mira, uroj sa më shpetë të gjërë zërin e dy fëmive, falenderoj era që t'isha në studiët, falenderoj zunja Negji. Falenderoj dhe ju edhe erës që
si thua është dhe një rast nga i cili më të nxirën shumësi. E vërtet, do të flasim dhe pas kujtave era. Dhe kështu ta shumish kemi ardhë në fund edhe për këtë mesdit, për të ritakuar sërish të bashkë këtë hënën tjetër. Pasi pa gjurmë këtë sezon vjen çdo ditë nga ana të premte, ora 14 deri ora 15:30. Bashkë miru pafshim.